Punimet nesër në ditëlindjen e 245 të shtetit që drejton. Por ndërtimi i parkut e shtatorës për presidentin Amerikan Joe Biden nuk ka nisur as pas më shumë se 4 muajsh, kur arriti edhe ditëlindja 79 e tij të shtunën e 29-torit. Kjo me që projekti për nderimin e demokratit këtu në Sojev të Ferizaj që nga Korriku ka lëvizur fare pak. Organizatorët fajtor lën procedurat deri te krijimi i fundacionit për këtë projekt. Një ajo që për të hapur ishte kohë, gjirllogaria bankare dhe faqja që kemi në të sheshit e Biden, të gjitha këtu neve na kanë marrë në kur deri me tani. Tash kur dokumentacioni është në rregull, punimet intenzive këtu pranë kampit Bonstell dhe buz lapidarit e rrugës që bartin emrin e të birit të tij Bu, pritet të nisin nga muaji i ardhshëm. Ne kemi bërë një kërkesë te Keci për shkak që këtu është një tension i lartë dhe kemi kërkuar që ky tension të zhvendoset nga kjo pjesë dhe ne siç e kemi thënë atëherë që ne pretendojmë që në maj të vitit të ardhshëm që ky shesh të jetë i përfunduar. Në projektin që pritet të kushtojë rreth 800.000 euro, apelohet të kontribuojnë qytetarët e bizneset. Të mbështesin këtë projekt që është një ide dhe një koncept shumë i mirë, me të cilën e lidh presidentin me Kosovën, këtë rast me Ferizajin edhe me Bonstillin. Por përgjegjësit e projektit me hapësirë 15.000 metra katror për krahje presin edhe nga institucionet qendrore, konkretisht Ministria e Infrastrukturës, të cilës do t'i bëhet kërkesa ditëve në vijim.